Ish kryeministri Sali Berisha dhe lideri historik i demokratëve nga Lezhë ku zhvilloi foltoren e radhës, tha se me 11 dhjetor do të mbahet kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike. Nga Lezhë kam kënaqësinë të informoj demokratët në Shqipëri dhe gjithë botën se me 11 dhjetor do të mbahet kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike, tha Berisha me entuziazmi të mbështetësve të tij. Të gjithë demokratëve dhe demokratëve kudo që janë, në Lezhë, në Konispol, në Vërmosh, në Tropoj, në Gjirokastër, dhe që mbështesë në diramen, u them, u këshiloj miqësisht për një moment, si nërmen Lezhën dhe u jam i binur që zgjidhet problemi. E treta, miqtë e mi, mjafton të hidhni sytë në televizione, se si e gjithë propaganda e qeverisë, se si janë aktivizuar të gjithë analistët e flakë të zjarë të qeverisë në mbështetje të pengë bashës, në mbështetje të pengut Edi Ramës. Këto mjaftojnë që ne të hapim rrugën tonë, të ringrem Partinë Demokratike, apo të rithemelojmë Partinë Demokratike, dhe nga Lezhë kam kënaqësinë e madhe të informoj shqiptarët në Shqipëri, të informoj demokratët në Shqipëri dhe në barë botën, se me 11 vjetor do mbahet kuvendi kombëtar. Ai akuzoi kreun aktual të Partisë Demokratike, Lulzim Basha, si besthyer për vendimin që mori duke e përjashtuar pa mbledhur këshillin kombëtar, vendimin e të cilit, siç tha, do ta pranonte sido që të ishte. Unë do të pranoja çdo vendim të këshillit kombëtar. Çdo vendim e mori pa mbledhur këshillin dhe këtë e bëri sepse e dinte që ju nuk shiteni dhe nuk blieni siç ndodhi me të. Ndaj nuk guxoi t'ia çonte propozimin këshillit kombëtar, tha ndër të tjera Berisha. Berisha tha se u kërkon 1000 herë të falur demokratëve për mbështetjen që i dha Lulzim Bashës, pasi sipas tij nuk e ka merituar kurrë.